Fitoria e Skënderbeut dhe barazimi i fundit i Kukësit e ka futur kampionatin shqiptar në një fazë kritike për sa i përket titullit në Super League, pasi diferenca mes skuadrave të kreut është vetëm 4 pikë. Kur kanë mbetur edhe 6 javë deri në fërshëllimin e fundit, Skënderbeu, Kukësi, Tirana e më pak Partizani janë ekipet pretendente për të shpallur kampion të Shqipërisë. Trofe ky që i siguron fituesit pjesëmarrjen në paraeliminatorët e Ligës së Kampioneve. Skënderbeu, i cili aktualisht kryeson me 63 pikë, do të ketë 2 transferta mjaft të vështira, atë me Kukësin dhe Tiranën. Fitoria me këto 2 rival, sigurisht duke mos anashkaluar 4 sfidat e tjera, do të bënte që Skënderbeu të hynte në histori si ekipi i parë që fiton 5 kampionate radhazi. Ndryshe është situata për Kukësin dhe Tiranën, të cilët kanë një kalendar më të fortë e më të ngjeshur, pasi përveç përballjes me njëra tjetrën do të ndeshen në transfert me Partizanin dhe në fushën e tyre me Skënderbeun. Për të ndryshuar status dhe për ta merituar titullin kampion, kukësianët duhet të fitojnë edhe me 3 kundërshtarët direkt. Tirana, e treta në renditje, e mbyll sezonin me 78 pikë nëse i fiton të gjitha ndeshjet dhe me shumë gjasa rikthehet pas 6 vjetësh si kampion i Shqipërisë. Matematika i jep më shumë mundësi 3 skuadrave të para në renditje, ndërkohë që për Partizanin shanset për kampion janë më të pakta. Një gabim i vogël në 6 javët e mbetura do të ishte fatal për të kuqtë e Durrës, të cilët dalin automatikisht jashtë garës për titull. Gjithsesi, një gjë është e sigurt. Përtej prestigjit që të jep titulli, kampioni i këtij sezoni do të përfitojë një shpërblim të majm, 10 milion lekë nga Federata Shqiptare e Futbollit dhe 300.000 euro për pjesëmarrjen në paraeliminatorët e Ligës së Kampioneve.